s'kena pa pi, as s'kena hongër që dy ditë, as san, as kena pi. Nuk po dim na arsyen për çka po na majnë vëlla kështu. Na i marrim paret, jau kanë marrë 2-3 vete këto paret, e kanë pagu biletën ka 550 euro, edhe s'i kanë kthy mas. Jena na 30 vetë. Jeni në grevë, a qysh është puna? Grevë jem. Që sa jeni në grevë? Ja kem fillu grevën prej promshit. Prom? Po. E, po më nej kërkesat cilat janë? Kërkesat e vlla i kem kërkesat tona për me na kthy në shtëpi. Sa ma shpejt. Se na nuk jem as se kena, si na marrë me droga, si na marrë me asi sana, vlla. Na veç kalim se kena bo knajna, kurgjo tjetër. Ka 2 muj ditë na kanë dënu, po çfarë bo se ka njeri këtu si ka kapërcy edhe 2 muj. Kushtet kështu qysh janë? Kushtet katastrofë, vlla, qet me laknat qet me sheqer. Krejt bukën ta qet me sheqer, çdo senin me sheqer e ki. Na nuk jem, vlla, nuk jem qan as lop, nuk jem as thi as. Më falë më shadin në shpreje, nuk jem na si njerëz se ashtu. Ushqim na jepin tri herë në ditë, po ushqimin të jepin dy rriska bukë, vlla, as një kulaç. A di shka një kulaç i vogël që e bjen qëtu nuk është.